U grushtua nga nxënësi i saj dhe atë vetëm pak ku para pensionimit. E pa kaluar asnjë javë nga dhuna që ushtrua ndaj Gjyle Muhaxherit të shkollës Nazmi Zhegrova në Stanovs të Vushtris, të Mërkurën u sulmuan dy kolegë të saj në Podujev. As këta nuk shpëtuan pa lëndime. Jahiri ka marrë disa lëndime tjeta, po me gjitha të po thëmë nuk është orë dhejtë ajo ma e keqja. Por pa therë në këmbë shpëtuan nxënësit sulmues të këtyre rasteve e rasteve tjera të ngjashme. Në shkollën ku ndodhi sulmi i fundit, thonë se nuk mund të bëjnë asgjë më shumë se sa të dënojnë dhunën. Është diskutuar domthonë për këtë ngjarje që ka ndodhur, gjithë bashku kanë dënuar aktin, edhe kanë thonë se procedurat do të shkojnë, do zhvillohen procedurat sipas ligjit edhe akteve tjera ligjore. Ndërkohë në drejtorinë e arsimit të Podujevës akuzojnë shkollën se nuk ka marrë masat më hershme. Disa klasë ka qenë obliguar nëse një nxënës për arsye të ndryshme prish disiplinën, nota e sjelljes është në tresh, vazhdon mandej matutje, nëse ai prapë s'përmirësohet, vazhdon nesh, nota e sjelljes nesh. Nëse prapë jo, gjithçysh duhet konsultosh dhe të kesh kontakte me prind. Nuk ka uzim administrativ as lidhje nxënësi për ashtu të për shkollën. Po me një mësim alternativ, do më nëse vjen dhej në atë shkollën e fundit, atë drejtoria është e obligume t'i merë obligimet e veta, po edhe financiare, edhe t'ja epë mësimin një mësim alternativ ati në zonësi. E mësimi alternativ në raste kur fëmijet shfaqin sjellje të tilla, parashihet edhe në udhëzime administrative që dalin nga ligji për arsimin para universitar. Mund të ketë masa për lëvizjen e nxënësit nga një shkollë në shkollën tjetër, mund të ketë masa për përjashtimin e tërësishëm të nxënësit nga procesi edukativ arsimor për një kohë të caktuar, pra janë kryesisht masat të cilat i marrin organet e shkollës, por jo Ministria e Arsimit. Ministria e Arsimit e ka rolin në më shumë në raportin zyrtar me personelin më së mëdhenës, personelin menaxhues të shkollave, por që natyrisht për secilin rast, edhe në rastet kur nxënësit bëjnë po themi problemet e tilla, Ministria e Arsimit del në vendin e ngjarës dhe në mënyrë të vazhdueshme inspekton të gjitha rastet. Por vendi nuk ka kapacitetet të ofrojë mësim të tillë, meqenëse se nuk ka qendra të mësimit alternativ, që do të nënkuptonte qendrim ditor, ku përfshihet marrja me punë të ndryshme e riedukim. Prandaj sipas fetahut, nxënësit që suspendohen për një vete më shumë e që deri më tani kanë qenë krejtësisht të pakt, duhet të mësojnë vetë në shtëpi dhe në fund të paraqiten për provime. Duke mos i mbetur gjë tjetër, njëri nga profesorët e sulmuar të Podujevës thjesht e lajmëroi rastin në polici. E organet e rendit nuk mund të bëjnë asgjë, me që shumica sulmuesve nxënës janë të mitur. Kemi shoqëru për stacion policor nxënësit, cilët kanë qenë intervistuar në rast. Kemi intervistuar pas konsultës me prokurorin e shtetit dhe sugjerimit të tij në rast i është hapur procedurë të rregullt edhe është cilësuar si lëndim i letër por dhe sulm. Sipas psikologëve, policia nuk është zgjidhje për parandalimin e dhunës, kur flasim për persona 19 vjeç. Rastet besoj që do të mund të ishin lehtë të evitueshme nëse aty do të kishim praninë e psikologut më herët. Çdo lloj intervenimi tjetër në këtë kohë është pak sa i vonë, mirë po unë konsideroj që prapë edhe fëmijët të cilët kanë kryer akte të tilla të dhunës, edhe ata që adoleshent duhet që të kërkojnë ndihmën e psikologut më patjetër. Se fenomeni është shqetësues, e thot edhe një sociolog që njëkohësisht është edhe mësimdhënës. Shaip Hasani, profesor në gjimnazin e Qrem Qabej, thot që me çështje të tilla duhet të merret e gjithë shoqëria. Këto procese nuk guxojnë të ndodhin jo vetëm në aspektin e asaj që mund ndodhin nxënës mësimdhënës, por edhe kundërta, edhe mësimdhënës nxënës janë çështje të cilat krejtësisht në sistem të procesit edukimit, sikur kemi lënë qatë shumë zbrazësi, aqë shumë ka zbrazësi të madhe, sa që sot kemi këtë formë gati të një lagërdine e cila është krejtësisht e papranueshme. E se duhet punuar shumë në edukimin familjare, tregon edhe një rast kur në shkollën fillore e Minduraku, në Dragobil të Malisheves, ishte vetë babai një nxënësje që e kishte sulmuar fizikisht mësuesën, deri në alivanosje. Ndryshe, njëra nga metodat e shumta që praktikohet në vendet evropiane për nxënësit që sulmojnë mësimdhënësit e tyre, është regjistrimi i nxënësve në shkollë të re, larg nga mësuesi dhe vizitat e obliguara tek psikologët. Në raste kur nxënësit shkaktojnë probleme më të vogla, atyre ose u hiqet e drejta e ekskursioneve ose angazhohen në pastrim të hapësirave të shkollës.